Lezër, në xhumën që kaloi, përmendëm një hadith profetit alayhi salatu sallam, i cili thot: Kush thot raditu billahi rabba o bil islami dina o bi muhammedin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula, kush thot se un jam i kënaqur që zoti im është Allahu, jam i kënaqur që profeti im është Muhamedi alayhi salatu sallam, dhe jam i kënaqur që feja ime është islami, thot është obligim për këtë njeriu xheneti. Pra bëhet obligim xheneti për këtë njeriu. Dhe gjithashtu kemi hadith tjetër që thot profeti alayhi salatu sallam, kush i thot kur kënohet ezani, kur thuhet Muhammed Rasulullah, thot raditu billahi rabba, dhe thot këtë fjalë, thot i falen gjithë mëkatet. Dhe mos harojmë se këto janë tre pyetje që do t'i bëjë njeriu kur të futet varr. Dhe në radhës që kaloi folëm se kush është Allahu xhel xelalu, se dikush thotë re dakord, Zoti im është Allahu, po kush është Allahu, dhe ne e folëm. Kurse sot dikush kur ti thu se kush është profeti alayhi salatu selam, ti do t'i japësh përgjigje. E para do të kuptojmë se ne jemi në muajin Rabiul Awwal, në muajin e lindjes së profetit alayhi salatu selam. Gjithmonë ky muaj ose lindja e profetit i ka gëzuar të gjithë umetet. Ardhja e profetit alayhi salatu selam ishte udhëzim prej humbjes totale të njerëzimit, i cili u tregoi atyre diturinë dhe u largoi atyre ignorancën. U hapi syt njerëzve të verbër, po gjithashtu dhe zemrat e hutuara, të cilët ishin në atë gjumin e thellë. Pra, është njeriu më i mirë që Zoti Xhel Xhelalu e ka sjellur tek njerëzimi, me moralin më të lartë, i cili ishte më i vërteti kur fliste dhe që ishte më toleranti, që nuk ka shkel krijes më të pasën dhe më të mirë në këtë tokë se ai sallallahu alaihi wasallam. Lëzër, Zoti Xhel Xhelaluhu na ka treguar se ardhja e profetit alayhi salatu selam është prej ardhje më fisnike që ekziston mbar njerëzimi. Profeti alayhi salatu selam nuk erdhi nga një lidhje e jashtëligjshme, po i erdhi nga një lidhje normale e ligjshme midis burrit dhe gruas. Prandaj profeti alayhi salatu selam kur thot në një hadith të tij dhe thot: Unë thot kam dal nga një lidhje, pra nga një lidhje martesore e ligjshme, dhe nuk kam dalur thot nga një lidhje imorale. Thot dhe gjithashtu profeti alayhi salatu selam na tregon se është njeriu më i zgjedh. Ku thot profeti alayhi salatu selam në hadithin e tij, thot se Zoti xhel xelaluhu zgjodhi nga bitë e Ismailit, sepse Ismaili është i biri i Ibrahimit, profet, Ismaili profet. Dhe thot profeti alayhi salatu selam, Allahu zgjodhi nga bitë e Ismailit Kenanën. Dhe gjithashtu zgjodhi nga fëmijët e Kenanës Kureshin. Dhe gjithashtu nga fiset ose nga fëmijët e Kureshve zgjodhi thot profeti alayhi salatu selam Beni Hashim, fisin Beni Hashim. Dhe un jam i zgjedhur i binit i Beni Hashim. Pra profeti alayhi salatu selam është i zgjedhur prej Zotit xhel xelalu, pra njeriu më i mirë që ka prej ardhjen më të mirë në ardhjen e kësaj në këtë vend, pra në këtë tokë. Sepse Zoti xhel xelalu kur i zgjedh profetët e tij, i zgjedh njerëzit më me moralin dhe me vlerat më të larta që mbarta ajo shoqëri. Dhe profeti alayhi salatu selam ishte profeti më i mirë, njeriu më i mirë ose zotëriu i bijve të Ademit. Prandaj vëllezër, në një hadith, në një ajet kuranor, kur Zoti xhel xelalu thot "wa taqallubuka fi sajidin", thot Zoti në Kur'an, dhe lëvizjet e tua midis atyre që për ulen në sejdë. Pra, dhe Zoti shef lëvizjet e tua midis atyre që për ulen në sejdë, thot një nga komentet e Kuranit, Ibn Kathiri thot se Zoti xhel xelalu e ka nxjerr profetin alayhi salatu selam nga profeti Adem, pra profet pas profeti, derisa doli profeti Muhammed dhe ishte edhe ai profet sallallahu alaihi wasallam. Pra preardhja e tij është e art i cili vjen nga profetët. Vëllezër, Allahu xhel xelalu sikurse e zgjodhi këtë njeri, i zgjodhi dhe emrin. Profeti alayhi salatu wasallam e ka emrin Muhammed, gjë që në shoqërinë e Mekës nuk ishte ky emër. As nuk njihesh ky emër si emri Muhammed. Ajo që njifesh tek idhujtaria e Mekës, ose tek besimi i Mekës, pra tek paganizmi i Mekës, ishte o robi Qabes, Abdul Kabe, ose Abdul Jeguth, ose Sahar, emrat të cilët tregoshin kulturën e ati vëndi. Dhe kur erdi kjo emër, gjithu habitën. Thot profeti Ali Salatu Selam, thot, në momenti kur gjyshi i ti, Abdul Muttalibi, pasi erdi lindi profeti Ali Salatu Selam, në ditën e 7 i bëri akika, pra që gëzon, theri dash dhe iftoi Mekasit
si gosti dhe si shenjë falënderimi. Dhe e pyetën, thonë Abdul Muttalib, thot si ja vendose emrin djalit, thot ja kam vendosur emrin Muhammed. I thot po pse? Se ne nuk e njohim këtë emër, kultura jonë është tjetër. Se fjala Muhammed do thot i lavdëruar. Tha Abdul Muttalibit dëshiroj që ky njeri të lavdërohet në qiell dhe në tokë. Dhe ashtu ndodhi që profeti Ali sallallahu alajhi wasallam ka emrin Muhammed, i cili është i lavdëruar në qiell po ashtu edhe në tokë. Vëllezër, lindja e profetit Ali sallallahu alajhi wasallam ishte një lindje e begat, e ndriçuar që solli dritën, solli begatin dhe solli ulzimin. Kur flasim ne që profeti Ali sallallahu alajhi wasallam kur lindi ai solli dritën, jo vetëm dritën që ne kuptojmë dritën e ulzimit, po edhe dritën reale që të cilët njerëzit e shohin. Thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam një hadith, mënyrë të shpejt, thot kur ka lindur nëna ime, ka lindur me të, ka dalë prej saj dhe një nur, pra një dritë që ndriçoi kështjellat e Shamit, ose kështjellat e asaj kohe që ishte kryeqendra e kulturës asaj kohe, ishin bizantët. Thot ndriçoi kështjellat e Shamit. Pra që do thot se profeti Ali sallallahu alajhi wasallam nuk erdhi vetëm me dritën e reale, po erdhi edhe me dritën hynore. Prandaj Zoti Xhelel Xhelalu kur na tregon ajetin Kur'anor thot juve ju erdhi prej Allahut dritë i dërguari dhe libër i qartë, pra Kur'ani, me të cilën Allahu i drejton ata që ndjekin pëlqimin e tij në rrugën e shpëtimit. I nxjerr nga errësira në dritë me lejen dhe vullnetin e vet dhe i shpije në rrugën e drejtë. Pra ardhja e profetit Ali sallallahu alajhi wasallam ishte dritë, i cili erdhi me librin e shenjtë, pra me librin e qartë që është Kur'ani, që qëllimi ishte ullëzimi dhe drejtimi krijesave në rrugën e durë. Vëllezër, profeti Ali sallallahu alajhi wasallam është lajmëruar edhe nga besimet e tjera para se ai të vinte se do të vi një profet i Zotit i cili mbart dritën, ullëzimin dhe bereqetin ose bekimin e krijuesit gjithësisë. Ne po të shohim ardhja e profetit Ali sallallahu alajhi wasallam kur erdhi dhe në atë kohë kulturën arabe ishte se i mershin fëmijët dhe i edukonin, ne them edukatorët e asaj kohe kanë qenë këto që qëndroshin në periferi ose në vend në zonat e thella të fshatrave me qëllim që të ruanin gjuhën dhe kulturën arabe. Dhe për tyre ishte një grua e cila kur e mori profetin Ali sallallahu alajhi wasallam tregon dhe thot se kur ka marr profetin Ali sallallahu alajhi wasallam thot kam qenë që baktitë mia nuk kishin qumësh. Dhe kur erdhi ky njeri thot baktitë ullulzuan, ndryshuan, dhe kishin qumë shumë, sa që komshit e mija nuk kishin. Dhe thoshin komshit asaj, thoshin qoni baktit aty ku i qona jo, sepse kanë qumësht. Thot vetëm baktit e mija kishin qumësht me ardhjen e profetit Ali sallallahu alajhi wasallam. E kuptova se ky njeri është i begat dhe i bekum. Vëllezër, kur profeti Ali sallallahu alajhi wasallam erdhi në moshën 6 vjeçare, Gjebraili i hapi gjoksin dhe ja pastroi zemrën. Vjen një hadith profetit Ali sallallahu alajhi wasallam kur thot që kur isha në moshën 6 vjeçare, thot erdhi Xhebraili, i hapi gjoksin, i nxori zemrën dhe i hoqi atë pjesën që qëndron shejtani, kështu quhet, i cili përshpërit njeriu. Thot dhe e vendosi atë në një enë të florir dhe e lau me ujin Zemzem dhe e vendosi përsëri. Kur fëmit e pan u tremën dhe vajtën tek nëna e tyre dhe thanë se Muhamedi ka vdekur. Dhe thot kur shkoi dhe e shoh profetin, kur e shoh Muhamedin, sa në atë kohë ishte fëmijë, thot kishte ndryshuar ngjyra e fytyrës së tij. U friksova dhe dërgova ke gjyshi i tij, pra Abdul Muttalibi, sepse babai i profetit Ali sallallahu alajhi wasallam bashkë me nënën e tij kishin vdekur. Vëllezër, pra thonë dietarët se profeti Ali sallallahu alajhi wasallam i është hap gjoksi 3 herë. Një herë kur ishte fëmijë me qëllim që të pastrohej zemra e tij dhe mos kishte asnjë lloj ndikimi shejtani në zemrën e tij. E dyta ishte kur erdhi profecia, është qarë dhe është hapë gjoksi dhe është pastruar dhe me qëllim që kur të vi profecia dhe shpallja, a i tishte i gatshëm të pranon të shpallin dhe hapja tret ka qenë para sa i gjithësh në qjellë lartë, thot i është hapë gjoksi dhe është pastruar që kur të flasi me Zotin e ti, ta mbarti këtë peshtë madhe, kur të flasi dhe me kryusin e gjithësisë. Pra, profeti Ali sallallahu alajhi wasallam ka qenë ai profet që zemra e tij ka qenë e ruajtur nga ngacmimet e shejtanit, pra zemra e tij, fiziku i tij edhe gjuha e tij. Pra profeti Ali sallallahu alajhi wasallam ka qenë plotësisht i ruajtur prej shejtanit. Vëllezër, profeti Ali sallallahu alajhi wasallam për treguar se ky njeri është i begat, i ndriçuar, që erdhi si ullzim për mbar njerëzimin, e mbyll me një pjesë fundit
ku profeti Ali Sallatu Selam u bë pjesë e tregtisë me xhaxhajin e tij. Kur ishte i vogël dhe qëndronte në shtëpinë e xhaxhajit, mekasit në atë kohë shkoshin për tregti në Sham, nga Meka në Sham. Në Sham, pra në Damaskos, në Sirinë e sotshme. Dhe gjatë kur xhaxhaji i tij e mori këtë vendim, i thot profeti Ali Sallatu Selam që donte dëshironte dhe ai të ta shoqëronte xhaxhajin dhe të punonte ai bashkë me xhaxhajin. Dhe thot e merr xhaxhajin me vete gjatë rrugës dhe gjatë rrugës që po shkonin, ndaluan në një manastir ku aty ndodhesh një murg. Dhe ai murgu i fton këta udhëtar, të cilët ndodhesh ky murg ose ky manastir ndodhesh afër ose në kufi me Damaskun, thot mbasi u shen shef tek profeti Ali sallallahu alaihi wasallam shenja, të cilët ai e dinte që ka dalë koha për t'u shpallur ose për t'u zbuluar profeti i fundit. Dhe pasi e pyet profetin Ali sallallahu alaihi wasallam disa pyetje, e kupton se ky është i dërguar i Zotit. Dhe i sheh dhe kurrizin e tij sheh dhe vulën e profecisë, atëherë shkon ke xhaxhaji, profeti i thot: "Çfarë ke këtë djalosh?" I thot xhaxhaji profetit tim murgut, i thot: "E kam djalin tim." Thot: "Nuk ka mundësi ky djalosh të ketë baba. Baba i tij do të ketë vdekë me kohë." Thot: "Po, është e vërtetë." Thot: "Un jam xhaxhaji." Atëherë i thot: "Shiko, ky djalosh nëse do ta marrin vesh dhe do ta kuptojnë hebrejt, ky nuk do ta ketë gjatë." Thot: "Kthehen në Mekë. Le të qëndrojnë vendin e tij dhe të jetë i ruitur, se nga xhelozia do ta vrasin." Dhe kështu bën xhaxhaji i tij dhe kthehet bashkë me profetin Ali sallallahu selam në Mekë. Pra, profeti Ali sallallahu selam gjatë rrugës që ka bërë edhe në tregtin me Hatixhen, ku Hatixha e dërgoi profetin Ali sallallahu selam që të bëjë tregti me pasurinë e saj në Sham, thot personi i cili e shoqëronte ose shërbëtori Hatixhes, thot: "Nuk kam parë njeriu me moralin më të lartë, më fisnik, më bujar, më i urtë, më i butë." Dhe pra me gjitha cilësitë e plota dhe për shkak të këtyre cilësive Hatixha kërkoi që të jetë bashkëshorti i saj. Pra, shkurt, ky ka qenë i dërguar i Allahut. Profeti Muhammed alayhi salatu sallam, i cili e ka emrin Muhamedi, i biri Abdullahit, i biri Abdul Mutalibit, i cili vjen nga fisi Beni Hashim, që vjen nga një fis i madh Qureshit, dhe Qureshit vin nga Kenana, dhe Kenana është djali i Ismailit, Ismaili biri i Ibrahimit alayhi salatu sallam. Pra, profeti Muhammed Ali Sallatu Selam, ky njeri i madh i cili konsiderohet zotëriu i njerëzimit, ne muslimanët e kemi nder dhe konsiderohet adhurim dhe sevap nëse lexojmë dhe studiojmë biografinë e tij. Unë gjithmonë e them, ne kemi lexuar plot libra, por nuk mundet dot që i besimtar mos ta lexojë biografinë e profetit Ali Sallatu Selam, ose në bibliotekën e muslimanit, përveç Kur'anit, mos të jetë biografia e profetit Muhammed Ali Sallatu Selam të dish kush është ky njeri i madh. Të dish kur ti e thu fjalën la ilaha illallah dhe Muhammed Rasulullah, se Muhamedi është i dërguar i Zotit, ta kuptosh kush është ky njeri, ta dish se kush është ky njeri dhe nesër nëse dalin këta armiq të cilët historikisht kanë qenë kohën e profetit, edhe pas profetit, edhe sot e kësaj dite, deri në ditën e fundit, do të vazhdojnë të hudhin balt mbi biografinë e profetit Ali sallallahu alaihi wasallam. Ti si musliman do ta dish kush është ky, me qëllim kur ta thush këtë fjalë Muhammed Rasulullah e kupton. Dhe kur thush ti që un jam i kënaqur që profeti Muhammed është i dërguari im, që të bëhet obligim xheneti për këtë njerëz, ta dish me bindje se kush është profeti Muhammed alayhi salatu selam. Elusim Allahun xhelal xhelalu që ne të na bëj për atyre muslimanëve të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Dhe elusim Zotin xhelal xhelalu që në ditën e Kiametit Allahu xhelal xhelalu të na rengjalli nën hijen dhe në flamurin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam.